Të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Parrotlla, që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio-televizionit Kosovës, kanali i parë, çdo të martë ora 22:00 dhe me ritransmetim çdo të mërkurë ora 12 e ditës. Sa të kam ftuar në emisionin tim një personalitet të shquar të jetës politike dhe shoqërore, e cila për një kohë gjatë ka qenë e kyçur në politikë në kohën e ish Jugosllavisë, por që aktivitetin e vetë politik ose jetën politike e ka vazhduar edhe pas luftës. E kam fjalën për Kaçusha Jasharin. Kaçusha, mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesë. Sebepi bisedës tonë është libri të cilin ju e keni botuar, do ta vendosim kufirin, por ne do shkëputemi pak prej librit, për arsye se ata të cilët do jenë të interesum, do e gjejnë librin edhe do ta lexojnë. Fillimisht dëshiroj të pyes për në kohën kur ju jeni kyç në politikë. Nuk ka qenë kohë lehtë, apo jo? Ka ju erdhi ideja që të merreshit me politikë, se tash është bërë kogja modë kjo marrja me politikë, por në kohën tonë, në moshën tonë, nuk ka qenë bash e thjeshtë. A për me orë bash në vend kyç në politikë, ka ndodhë, nuk po thomë rastësisht, po më duke që gjithmonë kom hi dikun si një farë strukture e nevojshme, se inxhinier, femër, edhe me një person, çfarë do forum, ka plotësu ato kërkesat të cilat kanë qenë edhe me një mënyrë edhe obligative. Në atë ndërtesë ku ka qenë Komiteti Krajnor, partia, ka qenë edhe Liga Socialiste, edhe sindikatë. Aty kom fillu, aty kom shkel për herë të parë, prej Ferizojt më kanë zgjedhë për kryetore një sindikatës punëtorve të ndërtimit, në atë ndërtesë, ka ti parë. Edhe aty kom qenë dy mandate. E ndërkohë, për ato dy mandate, kom Livizë, ku ka pasë propozime për... Për cilat vite bëhet fjallë? Bëhet fjallë në sindikat për Ferizojt... Jo për sindikat, për flasë në fjallën... Jo, po mendoj me njëherë kur ka vazhdu... Në gjimnazë kur keni qenë? Për gjimnazë, vitet 50-ta? Jo, 61-ën, kom regjistru shkollën e mesme teknike. Unë e teknikën e kom kryor gjimnazin. 4 vjetë, me 65-ën... Keni shku në Beograd. Kom shku në Beograd në studime, edhe atje kom qenë... Këtu deshta me ndërlidhëse dhe përzgjedhja profesionit si inxhiniere, është kogja profesion i pazakont për femra, i dakord me mu? Oshtë, qka ka ndiku me zgjedhë bashkë ndërtim të rinë? Unë kom pasë dëshirë, gjithmonë kom pasë dëshirë artë, edhe kom pikturu shumë herët. Masa dhe i thash, me ato është e lidhu në arhitektura, do të shkoj në arhitektur, po më ka shku mirë edhe këto landë cilët jonë pak ma konsiderohet si ma vështira, po për mu s'kanë qenë matematike, fizikë, edhe një moment në ka diku që njëta që për arhitekt ma pak ka mundësi punësimit, a për inxhinier ka shumë nevoj Kosova. Edhe thashma si ka nevoj, ma mirë, ma letë të gjoj punë, po shkoj në ndërtim të ri. Edhe kom kry në ndërtim të ri. Mirë, tani duke shkëput pak të kyçja e jo të politike në vitet 60-ta, a me ndonë se demonstratat e vitit 1968 në farë forme i kanë ndihmu procesëve të ma vonshme të kombit shqiptarë në ish Jugoslavi, kanë qenë për ty pozitive apo negative? Por në Kosovë kanë qenë do kërkesa, jo për bashkimi kombëtar në atë kohë, por për avansimin e Kosovës, dhe mendoj se të mësotët e 68-ës kanë diku që Kosova të avansohet si një element konstituiv të federatës, cili kanë ndodhë masandej. Po, në atë kohë, lideri, tashti, thomë lider, po atëre autoritet një Jugosllavisë që ka qenë Tito, edhe a i ka qenë një vizionar cili ka mujt me stabilizu vendin, se ka reagu në Serbi,
ndaj ulqecisë Serbisë, Nikezicit, Rankovici ka qenë me 66-ën, dhe ajo ka ndiku të ndjenja kombëtare të shqiptarë për shkak veprimit e ti me armë dhe ato represionet. Unë mendoj se procesi ka qenë pozitiv. Mirë, tani ndodhen ngjarjet vitin 1979, ndodha ajo pranvera kroate, ha? Kroate, po. A mendon se Titoja ka qenë një udhëhec që ta t'ju një vizionar, i cili edhe para se t'ynim në mision, ta përmena për shkrimin Enver Hoxha që i ban Titos të klibri titistet, thot që Titoja duke mbojt krahun e kroatëve dhe të slovenve, e ka favorizu elementin shqiptar në mënyrë që ta dobësonte elementin e unitarizmit serb në atë kohë në ish Jugoslavi? Po, unë e thash ka qenë vizionare dhe unë e mendoj se sa për Kosovar, shqiptar në tërsi, a i ka qenë për kras, edhe kemi posë me një mënyrë një farë sigurie, edhe unë e mendoj se a i konstatim ka qenë i vërtit. Posë një, nuk e di a ka qenë në diçka tjetër në pytje, po armatë në Jugoslave edhe Ministrinë e brendshme, aty nuk e shonë ai livizje asisoj që me mujtë me majtë stabilitetin, por vetëm të politika, qoftë pranvera kroate, qoftë edhe të na në mënyrë pozitive, po se di atë kujtohet me 68-ën, gjithashtu ka bërë dhe veprime tjera, mas demonstratëve në Beograda i ka morë të gjitha ato ankesat e studentve, dhe ka bëhatë letrën e famshëm kundër birokratizmi, për të mirën e shoqërisë, kundër privilegjeve, edhe ajo ka bërë një jehon mrenda partisë komuniste në favor të stabilizimit. Pavarësisht se unë i takoj ati brezit që jo më burgos përshka këta ti sistemit të dhe të nishën, po kjo levizja e të pajnë kuadruarve, dhe me thonë, ka leviz në mes të majtës edhe djathës? Po, unë e thash ka qenë vizionar gjithanshëm, me angazhimin e ti, me Naserin, me Indiragandin, a i ka formuat levizjen edhe ajo ka qenë në mes përëndimit edhe lindjes. Tek në gjarjet e vitit 1981, qëfar funksioni ke pas në atë vetë? Në atë vitë kom qenë sindikat, kom qenë kryetare sindikatës të ndërtimtarisë, atëre që thash me 75-ën kom marë preferizojt, edhe kom qenë në sindikat. Po prej të dytës, jom zgjedhë si antare e Komitetit Krajnor, kryesisë Komitetit Krajnor. A qatë vitë kom qenë sindikat, kom shku prej punishtës në punishte në kohën e tynve demonstratave, me qëtësu njerëz me, po mendimi tani për demonstratët të nishës, apet e lidi me ndjenjen kontore, edhe me rethonat të cilat kanë qenë shumë të volitshme për me shpërthy edhe mu baja që është bo. Pse po thëmë të? Procesi është shpejtu edhe shpëbërjes e Jugoslavisë, edhe procesi pozitiv për Kosovën me demonstratat e të nishës. Ku e argumentoj? E argumentoj se Serbia ka marë demonstratat si argumenti fort kunder Kosovës. Edhe për mes organeve federative, jonë aprovu dokumentet mas pari partijake, mas ndë edhe veprimi konkret me policinë edhe me aktivitetet tjera, dhe ka fillu ashpërsimi, ka fillu edhe dënimet, e të ashtë nuk e di ti vetë, a je asoj periule, apo, dënimet, edhe diferencimi, e ke falë, diferencimi sidomos në arsim, të me thonë largimi njëzme dëvyshëm, edhe ajo ku do
në filim edhe dyqysh, po ma vonë ajo ka ndiku pozitivisht te unifikimi i Shqiptarëve, edhe një solidaritet, pa marë parasyshe që kanë qenë edhe tortura, edhe agresiviteti i politikës serbisë, kudo ajo ka ndiku pozitivisht te kombi shqiptar. Mirë. Edhe unë mendoj se ka shpejtu procesin. Edhe ma vonë, gjithmonë Kosova është bomba cilë mundet me shpërthy. Kosova është problem Jugoslavis, kom edhe unë në liber disa tituj që ka thonë vetë shuvari ose po, tjerë. Edhe shtypi botëror edhe analistë po. Ndërkombëtar thojnë në Kosovë filloj edhe në Kosovë mbaroj po. Lufta ish Jugoslavis. Në po, fakt. Libri Viktor Majerit shumë e përfshin gjarjet. Disha më ta bën një pytje. E para, këtu dalon të komplet prej analizat të zemvlasit, lidhur me nxarjet e të tenishes. Pse? Po, Azemi thot që kanë qenë shumë të damshme, kanë qenë të organizume direkt prej Beogradit, thot që mësë më pas bo demonstratat e të tenishes, ne do ishim republik, nuk ishë bon lufta, a i mendon që si ishë bon lufta? Ishë qenë republik, Kosovë me pasmet ti të gjallë. Po, si mas vdekis zot... e ti mo qaj opcion ka ron uj. Edhe prite të nishës Serbia me politikën e vetë për mes organeve federative ka posë shumë ndikim. Qka kishë ndohë, vetëm ki procesin ashtë isë zgjatë. Une nuk e shofare, tjetër është viktima edhe sakrificat e njerëzve qka ka ndohë prite të nishës deri me 88-ën. Në filim ka qenë rezistencë paqësore. Po me ashpërsimin e terorit, me ashpërsimin e politikës serbisë, mo nuk ka qenë e mundun me politikën paqësore për me umbrojt, me mbrojt progën e shtëpisë, edhe ka lindë ato që ka lindë mbrojtja e armatosër. Po, prandaj nuk, ai ka shiqu vetëm një aspekt, se teve të nishi ka mundësu serbisë për me ashpërsu qëndrimin e Jugoslavis ndaj Kosovës, do me thonë jo Serbis, po ndaj Kosovës kretë Jugoslavia ka shqyqu qka pëndodhë, pse pëndodhë. Në bledhjet e diferencimeve për ty, kush ka qenë ma i egri, kështu ma i ashpri, se do për shembul, muj me të thonë me emra, në diferencime kanë shku deri në absurditet, ju kanë thotë disa profesorëve, jo duhet me heqë mustaqet, jo pse një vesh ku që ze, kanë qenë kogja disa gjonat absurde mas demonstratave të tenishit. Po, që se mendonë në, për nivelin e Kosovës, në përndjeve në kryesis, aty nuk jënë të regu emnat. Duhet fakultet me hek filan filonën ose me largu. Po jënë caktu grupet të cilat e vlerësojnë bashkë me organizatën themelore e partisë, sjedhjen e njerëzve. Ta zonë Ali Hadri, kur është diferencu, po, a ke dëgju? Po, jo, jo, une kom qenë në tërë aktuali, që s'mos me në dëgju, une po, di edhe rastin. Jo, thash mos ke qenë bledhje. Jo, ajo ka qenë pak ma heret. Se kom dëgju që Ali Hadri ka thonë ju që po i qeni gishtat njone në rune për vete. A ke dëgju këte? Ato kom dëgju. A Zemi më ka thonë së më ka thonë mu, kështu që zgudzim, me thonë që i ka thonë a Zemi. Nuk i di kujtë ka thonë, po me thonë ka thonë. Ato di. Por, unë e kom dëgju që i ka thonë a Zemi vlasit, në detë nëllin rrugë, tha, ma vrem lejmë, tha, se së më ka thonë, thosht kërkoj folje. Mu, qka më ka ndodhë që sa për diferencim me të regu që ka kërkot, po sa që e dënojmë diken, kur jo? Nuk o njeri që mundet me thonë që na dikun e kemi dënu për një veprim diken. Sa jo struktura ka qenë pak ma dryshe. Diferencimi është kërku ma shumë të prej për intelektual, në universitete, aty ka qenë shumë ronë, edhe nuk e di që shë kisha një vetë. Nuk e di. Po, kom pas fatë. Mirë, ardhja në fuqi e Miloševićit, vizita e ti në fushë Kosovë 86-ën, a? Po, duket me 87-ën ka qenë. Po, 87, se 86 u zgjatë. U zgjatë, 87-ën erdhe, edhe ju tha serve, tha se asë kush kimin e flokut zgudzëm një alprekin. A ka qenë, Kaqusha, kë momenti i fundit kur ti nga brenda
je bindë që ky njeri do e shkatërroj Jugosllavinë? Jo, edhe do paraqitjet e tij, jo vetëm në fushë Kosovë, në fushë Kosovë ka qenë definitiv po thama ka qenë ky fillimi, po. Qartë që apo dhe ndo, para kësaj, a? Po, ai me do diskutime, me do vlerësime, komitet qendror. Me po qyshon komitetin qendror në kryesi, unë s'kam qenë atëre në kryesi, ka qenë Azemi, si ka qenë ai kryetar. Atis, ka qenë ai në fush Kosovë bashkë me po. Miloševićin. Kam liber, kam shenu, i vetë më njeri aty që me mua ka reagu në atë kuptim, pëse s'ka reagu kërkush në ato fjallët e ti, se aty ka qenë edhe, sot unë një polic, atëre milic, Destani, edhe aji ka pas do veprime aty pak me borë regullimin, ase di qka që e kanë largu prej punës, do me thonë ka reagu, në kryesi kemi dhonë vretje dy veta, une edhe Rama Dedaj. Pse kërkush nuk reagoj. Tjerë nuk kanë folë vetëm na dy po. Edhe mendoj se shumë raste tjera hajtë në të thotë edhe e të kalonë. Po ajo mushet një herështu, tjetër herështu, mos reago edhe mushet gote, mas ndi është mjaftë vetëm një pikë, edhe ajo mu derë, si ku që ka ndodhë masa dhe me të tjetër. Po që thëshin të atjertë, hajtë se kë budala, po qëshmë e mërshin për budala, të lushin? Kemi qenë në presion, tona onë. Në presion se kushdo që ka thonë ajë fjallë me nërë mjetet e informimit. Ju ka qenë një organizim shumë i mirë të Serbisë për veprimet këtu në Kosovë. Jo me vepru për mes organeve tona, komitetit, linë socialiste, sindikatës, po i kanë gjithë njës të përshtatëshëm. Edhe për ta kanë qenë ata njës që mujnë me organizu edhe që duhet me organizu edhe të bimi ka qenë shumë i oshpër, shumë i vrasht, asë një gazetë nuk ka dhonë asë një fjallë që ka kom thonë une. Asë një gazetë, jo më befasu. Ti fulla aty? Fulla, qështë fulla? Po të ashtë nuk mujnë me thonë, krejsh ka kom thonë, po e kom kundërshtu, se ata thanë që fush Kosova do tjetë qendra e botës, në atë kuptim. Thash, ku mundet me qenë fush Kosova qendra e botës? Në hasë i vend, Kosova e ka fush Kosovën, si pjesë, si komunë, po jo edhe veprimi jo, veprimi jo në kom e qenë edhe aty, kanë qenë është për shumë diskutimet e ato për më kujtojtë që shqiptarë thjesht, bujkë, jënë të mirë, po intelektual universitetit i helmojnë. Do me thonë, kretë është problem që universitetit është ai që është nacionalist, irendetist, të gjithat këqia vinë nga universitetit. Aty kom reagu për këto, sidomos. Mirë, e Miloševići reagoj pastaj të kundërshtun ty sërbët? Po, une nuk kom pasë kur një mirë kuptim. Kur? Sidomos prej që kom qenë dhe zgjedhën si kryetare në kryesinë e Jugoslavisë, kur s'kom pasë një pajtim për një vlerësim. Gjithmonë të kundërtën, edhe për një me tashti kur po mendoj kanë pasë edhe problem tjerë me neve. Se kur s'kemi mujtë me qenë me një vi, edhe une tashti po thomë qaj njeri ka qenë shumë i quditëshëm, pos vlerësive e tjera. Cëli njeri, Miloševići? A i viken mledhje me zorf, me material, pa laps, pa fletore. Qka do thot ajo? Ajo do thot që kush do që for, për to nuk është interesant. Me më rëndësi është që a i kur thot që ashtu duhet mu bo. Edhe kanë qenë edhe do skena që sharake që keshin edhe me to që i kom kriju edhe vetë une. Për shambull? Për shambull që ashtu në kanë bo rendin, disa erë kom përmene, kom edhe në liber, kush me folë me rastin e pregaditjes mledhjes Komitetit Qendror, me tregu situatën në vendin e vetë, të gjithë kryetarët komiteteve, edhe
kemi qenë që ashtu me, me rend, une para Miloševićit, se Miloševići pak ma vonë, une e katërta po më duket, edhe para se që ko morë une, kom pas me morë, a i ka dalë. Mm-hmm. Edhe mu ma dhanë fjallin, dhe unë thash më falni, vetëm une me folja nuk është kryetari i Serbisë këtu s'ka kuptim, se na problemin e kemi me ta. Edhe do të une me folja të rekura i dhjem. U pajtun, po po. Edhe mas në di vazhdun, vazhdun, kur ka orë mas një ore, u ullje dhe po pyt aty o krye, kur i kanë thonë që une s'kom folë, vetëm dhe kom po që e kam mrollë. Ftyrën, surratin, nejti, shka me bo, e kryti kush ka pas edhe më dha fjallë, shuvari, une filova me folë, a i prej nervozës u qu, edhe shkoj, filloj ke me shëtit. Në përsalë. Në përsalë, ajo është ka qenë në... Si trueza rëmbullakt. Rëmbullakt, po. Edhe shkoj, shtu mrapa shuvarit e këtina Korošecit, sekretarit, edhe unë unala. Dhe punë të qyrin, tha shuvari, a je mirë, tha shunë, fort mirë. Po tha, pse s'po vazhdon, tha shunë, nuk mujë se njeri, por rinë komë. Në tullet. E ta shi me orë në vend ljarkë. Qka me bëhe dhe ajo ullë mra, pa mra, pa shuvarit në vend ku ka qenë shërbimi i... I roja. Jo, roja, shërbimi i sekretaria po. E kryesis. Ullë aty edhe e kreva që shë kreva. Kanë qenë gatë do. Sloveni, jo, kjo Korošeci për i tjetëri, në qafi, tha që shka po thamë, tha me pas lyp, me skenu, kështu s'kishe mujt me bo, tha, fort mirë. Por, mirë, reagimi jam daj ti, reagimi ti daj me, është diçka tjetër. Po mu, pengoj ke që nuk e shifsha për krohjen zëtarishtë në mledhje, nuk reagojshin, ikshin prej... Republikave tjera? Republikave tjera. Mm. Ikshin, nuk japshin mendimin që ta dija jo mune gabim apo është a i gabim. Mas pari, problem është se nuk e shojnë nacionalizmin sërb cili do t'i kushton edhe aty në njëherë bile i kom thonë, të na po doni me dhe zjarëmin, vetëm me bu me dhe që a i ty mi thashë juve u gulfat. Ato i kom thonë, kom stenogram. E ajo më ka pengu shumë, edhe mendoj se në atë ku ku mendu oportunizëm, rujtja, vendit, vetë si onë antarë kryesis, privilegje, po të ashtë i mendoj se kanë po strategjin tjetër mrena republikave. Kanë mendu për veti edhe kanë organizu vetën për mu pavarësu atë ashtë, a kanë mendu bashkë pavarësin apo me rujt nivelin në kodër të Jugoslavis, po kudo kom qenë për krase e konfederatës, edhe Slovent, edhe Kroatë. Pos Macedonisë, Serbisë, Malizi. Mirë, me qenë se hynë të konfederata, ma vonë do të pës pak për këtë Bogićevićin e Bosnjës, për falsusin që në kalonë një për shtypjer zakonisht mira, i ka qenë njeri prej kundërshtarve të Miloševićit, kur ka dosht me vu pushtetin u shtarak në Kosovë. Para se të shkojmë të ajo, dëshiroj të pës me Miloševićin, cilin balafaqim me ke pos matë ashprin, matë pakanshmin që ty të kanë gjelë në memorje, që një shohë mas shumë të me te? Po, ka qenë mledhe për bashkë kryesisë të Kosovës, partisë po mendoj, edhe Serbisë, partisë. Në kanë në donë obligim, kryesia Jugoslavisë, tulmi bashkë, mledhja e mbyllur, edhe skjaroni, afroni qëndrimet. Si kur tash ambasodat e huja që pjëtojnë pozitës e opozitës të na. Ne në tanë ullunin Beograd, edhe na krejt komplet në Beograd. U murën vesh, ti me kanë sekretar, një prej Kosovës? Kryesia Kosovës, sekretari Voja Zajiqi, antartë kryesis të gjithë, edhe Ramandide, edhe Kremarifi, edhe të gjithë kanë qenë aty. Në rregull. Edhe Serbis, e tash u murën vesh që sekretar me dhonë paraqitjen. Dhe me thonë Voja Zajiqi, po, mendimin. Edhe në anë kryesie, bonëm dhe iso pika, dishmi që kur paraqet një Serb,
pak është ma ndryshe se me pas fol na, po me diskutim me ndonë gjithmonë dhe të plëtsojmë, më sta shpërsojmë na atë. Foli Sokolovici, mo une, ajtu fol une të shenu, ajtu fol une të shenu me kundërshtu se do vlerësimet me imponu situatën Kosovë, jo qësh është. Edhe ka pas kë Voja Zeqi, edhe ai mu më tha, une nuk flas, edhe u që edhe shkaj. E tashti, me marru në tekstin e ti, zgudzojshë, se që ka di une, se me ledzu, nashtë edhe ka shkru mirë, po ku do e kom fjallorin tjetër, nuk e kom fjallorin, ani që kemi bo konkluzet në mledje, edhe une tashti e mora ato që ka kom shenu, që ka folë sekretari, e në bazasaj, tëke, e kreva. Më falë, pse përmaj menë këto. Kur jemi ullë, dera është hopë, televizioni mrena. A na thamë, mledhja e bëllun. E, harova pse përmaj menë këto. Dhe pyta, Miloševićin, thështë, që ka është kjo? Po tha duhet populli me dit, po thash vetëm si ke marë parasysht e ki popullin të, anon e kom temin. E thash ti me paracit diqka që sështë reale, nuk du, po ta manë ashtu që shashtë. Edhe populli jam kom e një ato që ka thom une, ati folë për popullin të. A, si erë bashbash, edhe që ashtu ka ndodhë, une, me ato që ka folë, une, përgjegje, po, ta gazetar, ju gazetar jeni kur mundin diqka me bo plusët, nuk, e shfezon i rastin, une nuk e kom dit që televizioni jon ka marrë dikom se di dikush e kalon atë mikrofonin e hapur. Edhe o krym ledhja, na vazhdu ma lodëm me fol. Qysh vazhdu me fol, une do fjal se di kujti kom këthy, tjetri, tjetër antarit, o shbo aty dhe krejt rëtë pëja kja tëre. Po më do këtë muqaj ka qenë, Mustafa. Foli filan-filani, tha filan-filani, kure kom po që ka ka dalë prej mledhjes, me një mënyrë pak, jo me u frigu, po marrë ke keqse, bashkë një kundërshtim shumë jashpër. Knej, marrë ke mirë, se me po populli për një me qështë kemi problemet, sulmet, nuk jemi bashkë njerës që kishmi. A tu kërcnoj ke Miloševiće se ka posë marak në përmblidhe, ja ka kërcnoj? Mun ka ndollë, mun ka ndollë jo aty. Ja i qitë këtë do tjerë? Jo, jo. E, shpash? Për shumë me si që ti kanë thotë ti ustasht të kjo ti. Aso për kërcnim, mun ka ndollë mas kryesist për bashkë në Beograd, kanë posë kryesin e partis edhe shtetit edhe këm shku une edhe Rimzi Kolgeci. Po neve s'na kanë njoftu ma heret që matë mledhja, e s'kemi marë asë një shenim qëpar tema po situatën Kosovë, po qka? Kur kemi shku atje vlesimet që u duke me thonë sërë po vinë dherë të ju, duke më mbrojtë. Kur ndryshe pos me mbrojtë. Kur jemi këthynë telefon, une na me ndu ma tëre telefoni special që kemi pos, vetëm disa që është telefoni sigur, ta i telefoni special i lidhën me sekretariatin aty, s'ka asë një fjallë që mund është me thonë musë mu ditë, e po më thotë, a din të, se vishtë të nglonë mirë, tha, znashtë i ti zhenska glavo. A e din ti ko ka e femnes, që ka jetu folë, se kom kundështu. Tha, shune e fort mirë e di. Miloši po të thë, ta? Miloši, në telefon special. Tha, unë e di që ka jetu të folë. Edhe ato që ka po foli, kom argument. Qaqë. Edhe, dobro, dobro, mirë, mirë, shofëmi, të me thonë, a i për një me ka po pasë ndi një problem me muë, po edhe une kom vredi qka që
Vetëm një gazetorit huj një emision ka qenë ose një film dokumentar, kom thonë edhe këtu kom shënu. Ma vonë, kur kom thonë, hajde të na, që ose ti së mërvesh, që ka thonë mune edhe sosh kështu, po pason se dikujt, hajde në komitetin krajnor aty, hopë një diskutimin, edhe i ndëgjon njës tjerë. Hajde. E aty kom vrejt që aji ndroj keftyrën, gjyrën e ftyrës. Jo borë, po limonë. Edhe kërë ka bo, kërë kom po reagimin, pak u frigova, thash, shka komendoll me këtë njerëjun, aji po gjetë ka pas një problem tjetër lidhe me Kosovën. Nuk është vetëm puna e politikës e terrorit, po kërë përmendet Kosova, të aji ka pas, ka qenë edhe do reagime. Urrejtja brendshme? A, urrejtja, emocionet, a qka është nuk e di, vetëm diçka që qarë që e fort që me ndru njëri në gjyren e ftyrës nuk është diçka në regull. A ka qenë i zote për me manipulu opinionin, me manipulu mbledhjet? Po, po, po. Hesh pa ku një farë mendima a bon, a zbon, a e në sy, po e kom vrejt e aji ato që ka folke, faktikisht veprimi ka qenë i kundërt. Për shembull, këtë dëgju dialogun mes tina dhe Vesli Clarkut, generalit NATO-s, që e ka këqyrë në sy kur ja ka qitë fotografit e jasharve. Po. Edhe ka thonë që Adem Jashari ka vra familjen e vetë. E tha si vi ke fare tërpë me thonë një gjatë tjilë. Jo, jo, a i ka mujtë me folë, heq pa... Ka pos një qëndrim asisoj që a i është, a i edhe s'ka kush që mundet me qenë. Vetëm më ronë menë diqka që motis këmë haru krejtë. Në detin budhë, në pushim, në qika e Gjapi Gjabirit, Mitrovicës, a i ka qenë një funksionar me një kohë. Asa jo e ka ndru jetë, Senka, më tha se ka punu në Ministri Punës të Jashtme në Beograd, kur o zgjedhë Miloševiqi për kryetar qytetit. Beogradit. Edhe vdohu vetë, Branislavi, cili ka shku masandesi ambasador në Rusi, ka thonë, tha, jo bre, këj vend është pak për ta, aje kosonimin tjetër, ku, tha, kur ka qenë shkollë filore, ka qenë tituj, qka do të bosh kur rritësh? Edhe aje ka bo një tekst, edhe ka thonë, unë kur rritëm do të bohëm tito. Edhe ajo ka qenë në të kohë për me kesh, pa ajo tashti po të regon që aji ka posë sënimin vetëm me qenë aji, me qenë i pari, me qenë aji që vendosë. Në krejtë Jugoslavim. Mirë, po vim të nxarje të vitit 1989, 88-89, marshimet e famshme në atë kohë që kanë qenë me fotografinë tane, me fotografinë e Azëmvlasit. Një person që është tash në nënkrytori parlamentit Kosovës, Zavit Haliti, ka thonë këtu në studion time që Gjoja, si pas ti, Levizja Populore Kosovës i ka organizua të nxarje edhe kanë mendua mi përkra, a mës me i përkra dhe cine atëshme të Kosovës. Ju, qëfar mendimi ndani lidhën me këte? Ka qenë e vërtet? Une kom kjartë që gjdo politik, po ka dëshirë me përvecu poena për nxarjet e cilat janë të mdoja, historike. Une e vlerësoj 68, 81, 88, që janë nxarje shumë të mdoja edhe me ndikim që kanë qenë në Kosovë. Po, une rrasisht e kom një, nuk kom qenë Kosovë, kur kom një bash qatin sërtë Gjavit Halitit, kur ka thonë që kemi pas në dilema me përkro ka qushën, apo mos me përkro. Edhe njëherë të kujtojtë, kur të kom taku, në thash, kom dëshirë, dikun me reagu. Ti tha, vjen koha dhe për një merë koha. Me demantu. Me dëmantu, po me thonë që shko gudzim me folë. Ajo është diçka që është
Jo që shko guxim, po nuk është e vërtet fare, se 88-a unë nuk i takon asë një personit, asë një livizje që është jashtë vendit, po 88-a i takon minatorve Trepqës. Kur kujt? Bile me një emision në Rokum, një përminator ka thonë, as drejtorët nuk jonë organizatorë, as kërkush tjetër pos na. E ata jonë solidarizu me neve. Edhe unë e mendoj se Merita është Trepqës edhe nuk duhet të anashkallohet ose të futet edhe dikush. Ata kanë fillu, po solidariteti ka qenë i kretë Kosovës, sidomos punëtorisë. Punëtori janë ata, janë bashkan gjitë studentë, janë bashkan gjitë në shkollat, janë bashkan gjitë të gjithë fëmi, gro, të moshuar. E pse janë bashkan gjitë? Apet po këthejmë në atë vlerësimin që kom pasë. Djenja kombëtare ka qenë shumë e fortë. Dhe kur fillon dikush edhe përkro diken që ka folë ashtu si kur që mendojnë të gjithë, unë e mendojnë, nështë nuk jam qaqë modestën këtë moment, po folja jeme, folja edhe disove, kundërshtimi që thashë unë e televizioni kanë ndiku të njëz me thonë që edhe na po të dojmë me mbrojtë. Edhe ka qenë qaj moment kur kam fillu minator, edhe është bo ajo që është bo. Vlerësimi i Gjavidit, ata më siguri jo një nënkuadru në të nxarje nuk anë e të qeta, ta i kam pas edhe aktivitetet tjera, por me pasar me vlerësime të na, në të bimë tona, ku kemi marë pjesë, në shumë për të mbimë për marë pjesë, me thonë që zbon me për kra, ka qushë nëse a zemi nëse diken, unë e po thomë jo që kishë dalë për i të bimit, për kishën qitë jashtë Kosovës. E so ka qenë mbrojtja identitetit Kosovës, nuk ka qenë mbrojtja personale e jemi ose diken, nuk kanë mbrojt personalisht, po kanë mbrojt identitetin e Kosovës. E pas taj, qka kanë duhet edhe ma keqme të edhe të nëntën, ajo ka unifiku edhe ma shumë, është solidarizu i vogël i malë, i ri i më shumë, edhe kemi qenë ni. Pa marë parasyshe që të edhe të nëntën kanë dollë, masën dhe ajo mbrojtja Kosovës me minatorë në Zgavele, kretë realisht me vlerësu të gjitha të nxarje, muin vetëm historian mas 50 vite. Ashtu më kanë thonë që 50 vite është një distancë, ku muin historian me marë të gjitha rethonat, kretë me marë parasysh edhe me dhonë vlerësimet. Mund dollë që japin vlerësimet negative edhe personale për diken. Rolin, se roli i personit është i lidhur me vendin e të cilin e mbulon. Si kryetare, unë e ma shumë kom pasë përgjësi. Se jo me para. Tjerë, si mas funksionit. Se ashtu mas 50 vite. A nuk po çuditem që njëz politikave edhe sodit edhe pak ma hershme kanë dëshirë dhe po dojnë mi marë poenat me ljavdu vetën, po për mu nuk ndiko negativisht. Po më ka ilë nuk Gjavit Kaliti me deklaratën e ti. A i me siguri ka punu, ka vepru. Po ata nuk kanë organizu të të tëtën. Ata s'kanë pas ndikim në të të tëtën. Ata vetëm kanë mujtë do aktivist me futë dhe me do kërkesat e tynve. Aspa, aspa. Po vim tek ndryshimet kushtetutare. Marsi i vitit 89, gjakderdhja, protestat. Para kësaj, Miloshi e kështë përgadit faktikisht terenin, për ndryshime kushtetutare. Qështë i ke përjetutin atë ko? Tereni ka qenë i përgaditun prej të tenitës, me largimin e njerëzve, me shumë veprimet jo njerëzore me burgosje
shumë aktivistëve. E tashti, të edhe të tete, kur ka ora i shpërthimi i njerëzve, atëre për ta ka qenë një problem shumë i madhë. Shumë, as Komiteti Qendror nuk ka qenë në gjendje me vlerësu që ka me bo. Mirë dhe po, Parlamenti Kosovës në atë kohë. Po, e, vetëm po thonë për të edhe të tete. Dhe ajo ka qenë një situatë, jo e rëndë, po një situatë që qatë që shpejt ka qenë reagimi prej Serbisë për çdo sen. Qatë që shpejt që na faktikisht nuk kemi mujtë kur gjë me organizu. Faktikisht kur gjë. Kuvendi është plësu me disa deputetë. Po. Se do pa përshtatë shumë i kanë ljargu, do kanë orë, edhe interesant është ata që kanë orë kanë qenë ma është përse se ata që i kanë ljargu. Por, une nuk kom qenë në ato takimet pas kaluarës, se une mu më shkarkun prej, lirun prej funksionit. Do me thonë, nuk kom pas një denim statutar. Lirimi, nuk kom morë pjesë. A zemi u bërgos, ty të lirun? Po. Që ashtu që Remzi Kuljeci ka metë si kur përthoj ishin Gorbachovi atje me dë funksioni edhe i këtu, edhe kryetori i kryesis edhe kryetori i partis. Edhe ato takime njën majtë, lidhe me kuvendin, caktimin, mljedhjes krejt, po gjithashtu është pregadit edhe shumë ashpër reagimin që ofse nuk realizohet ndryshimi. Qashtu që në këtë kuvend, njëherë, si në që dikur thash, të si ti qka kisha bo une me pas qenë prezent. Se ka qenë qaqa oshpër edhe për të të tete më ko pas një frikë mos pëndollë diqka. Se gjithë më pëmëndën e mos pëndollë diqka, më bona i viktim qka, edhe nuk ndodhi. Po me të edhe të nëntën, ndodhi. Mas i hinën minator në Skavil, atëre njërës tri, si zakonisht njërës tri nuk janë, që logarisin as jetën, kanë dole dhe kanë qenë shumë viktime. Ka qenë të na policia qaq e organizume, qaq kanore dhe prej Serbis, nuk e di kom një ma vonë që kanë pregadit edhe ushtrien me tenka, me këto, unë ato nuk e di, s'kom pas informata, po ku do Kuvendi Kosovës është mojtë në rethona shumë shtire dhe jashtë zakonshme. Edhe aty kanë votu edhe ata që s'kanë qenë deputet. Aty ka fotografi që kanë që dorën do që s'kanë qenë deputet fare. Ka qenë një situatë shumë eronë, qka këmë bo une di deri sa ka qenë kuvendi, i ruja të vizatime, kom qenë në balkon, teras, e kom marë ljopsin e kom vizatu. A dhe një që ka kom vizatu? E kom vizatu kokat e njerëzve, pa vesh, pa sy, vetëm kokat, edhe nuk di që shkom vizatu në atë kohë ata. Edhe me do rjetë, me do, për mu ka qenë shumë eronë, shumë eronë. Për Rahman Morinën, ashtë interesant personajë i ti, dhe më thonë, nuk ka qenë qaq njeri i poshtër në të kalumen, po si duket Udba i ka kap njerëzit me shantajë, flitet se në një akcidenta i e ka mytë dikend atje të fush Kosova, dhe pastaj prej ati momentit e ka në rokë këta dhe i ka në thonë, ne po ta shpetojmë jetën s'po të qojmë burgë, edhe pastaj ka qenë komplet në dorën e shërbimit. Nuk muj me dhe unë një vlerësim, nuk di, edhe unë e komendu kështu që ka qenë njeri sinqert, njeri cili ka qenë, po në krasim me tjera i ka qenë shumë kështu komunist i drejt, dhe qysh edhe ka vepru ashtu, për to qendrimi është qendrim, edhe se kështu si njeri ka qenë i butë. Mu po më kujtohet një rast kur kemi shku të tretë në Beograd. Me siguri opinioni moshës teme ose pak matri e mojnë men diskutime tona. Ka qenë në mledhja të tretë Remzi Kulgeci, une edhe Rahmoni, edhe ato kemi shku me helikopter prej Budvës.
se atje kemi shku, ka qenë vera, pushim, edhe rrugës jemi marrë vesh me folë realisht. Unë e këmë kërku, kisha lutë, nuk me thonë që ka me folë, që ka me diskutu. Ramoni ka qenë shefi i shërbimit, po, atere po. Jo, po, antari i komitetit qendror. Edhe ministri branshëm, i ministri, ja, po. Po. Edhe kë Remziu, gjithashtu, për Remziu diskutimet kanë qenë qashtu, kundërshtim, po a i pak ka pos një mënyrë tjetër, pak ma... ma but, po thojke. Une nuk e di, e kom qatë të gjuhën, nuk e më ashpër në paracitje, po kur është diçka që nuk më pëlqen, i thom aty truq. Edhe, thash Rahmoni, ti i kishe nime. Qka bojmë na me nacionalizmi shqiptar, qka bojmë me nacionalizmi sërb, a bojmë diçka të lutëm, thash, folë realisht. Jonë që ditë njëzë me paracitin e ti, qëse ju kujtohet sërb, shqiptar, tha më shojme nacionalizmin sërb, jo. Edhe ka qenë një diskutim jashtëzakonisht i mirë. Që i dha kë për herë të parë statistikat. I ka pas, po, edhe... Po që tha kaq kena burgos, kaq netime, po, bëndë shumë buja jo në botë. Shumë, edhe ai ato ka paraqit. Po masan dhe i nuk e di, këto që përmende ti diçka ka që e kanë lidhë, unë e tashti pe lidhi me një rast që diçka për një me ka pas. Ka qenë një mramje, një dark në Brezovic, në atë vilën e tynve, sekretariatit, ku ka qenë një Sloven, jo Stefan Koroshec, po një tjetër, në Bjemen, në aktivitet Komitetit Qendror në Prizren. Po njëri cili ka posë qëtë gjujetin, edhe a i ka bujtë në Brezovic, me në gjeseret ka shku në gjujetje, ka shku në aktivitet edhe është këty. Une nuk kom posë kohë me shoqru, asë ditën me orë, po thash më ramje e bojmë një dorë këty. E kom shku aty, ka qenë Rahman Morina me grune vetë, ka qenë 2-3 vetë alo aty, edhe sa kom hi une në vilë, jo gruja ati, tha, ty të kom lidh me Slovenin është emisioni drejt për drejt në lidhje me situatën në Jugoslavi, po sërqerisht në Kosovë. Edhe ty të kom paracit me fol. Gruja e Raman Morinës. Ata shmirë prej kushit e kom ty shef kabinetit. Jo, po unë me ndoj, pa thash, kush je ti? Po unë ti, thash, vetëm gruja e Raman Morinës. Edhe qysh më ke lajmëru, që ashtu më nëshme thonë që une nuk marë pjesë, se na e kemi qunë njëri unë tonë atje. Daotja Shanica ka qenë prej Kosovës, edhe ka pas një paracitje jashtëzakonisht mirë. Edhe në pytje për gjegje, ka qenë shumë nivel, e kur ka onëren me folë, me studion, Raman Morina, unë karik, edhe ati në nëveshë, tëk, ka ndiku edhe në vlerësimin e ti. E, pse nuk e di? Mirë, formimi i lidhjes demokratike të Kosovës, se për du me të pyta dhe për këtë periudhë, se janë 9 vjetë, tani do të pysle 2-3 pytje në bas luftës, ju, si e vlerësoni këtë levizjen patësore të doktor Ibrahim Rugoves? Që qëni, kretë do të me lidhë me... Kohën. Me kohën. Ajo rezistencë paqësore ka pas vlerë, edhe na kemi bashkunu bajagi mirë me Lidhjen Demokratike. Ka egzistu një këshilë koordinus partive politike, ku kemi qenë tri parti cilët jo në Evropë, bajagi të njohura, partia socialdemokrate, me numër 3 jemi registru. Lidhjen Demokratike 1, parlamentare 2, na tre, ma vonë demokristian edhe liberal, edhe kanë qenë partit me nivel. Mirë, në bas luftë e vazhdove me partinë socialdemokrate, po pse erdhe një moment, pse, cile ishte arsye që e jalshove stafetën e kësoj partijë ndora Gimçekut? Unë e mendoj se
Unë e kom fajtë për qëtë gabim, se ku mendu që 10 vjetë me urheqë është mjaftë, që duhet me orë një freskim. Që fare nuk kom mendu për me orë dikush shtu si Agim Qeku, po kom mendu që duhet freskim, edhe ato kom deklaru. Edhe kanë kalu mujtë, edhe kërqysh mu marë vesh kushe zdeshten me marë për siper, se si parti cilja nuk ka fond, edhe që duhet krejt me qira edhe zyren edhe na voluntarisht kemi punu, është të vështirë. Por, ka qenë një moment kur ka dollë në gazetë që Agim Qeku si kryeminister, kur i kalon mandati, do të formon një parti me orientimin social-demokrat. Thashtë që se do në social-demokrat, a na jemi social-demokrat, me bo edhe një parti, qka, na me nëndon në gjysë, se me ndova që një pjesë shkon, se thashtë autoritet, kryeministre, edhe kom thonë nën kryetarit, Zek Qekut, thashtë pyta është kjo e vërtet. Edhe ka pyta ka thonë, është e vërtet, thashtë, po du të kemë e te. Edhe kur kom bisedu me te, thash, pse, partin tha, jo më orientimi social-demokrat, po më pëlqen, thash, për me formu, partin nuk është letë, do është me po statut, do është me po dokumenta, program, a na jemi që Sovjet, na jemi shumë të organizum, që ofse me ndonë që kjo strukturat, cilët e kemi na, ti pajtosh me këtë strukturë, na jemi të gatshëm me bisedu edhe me orën parti. Kënë folë me kryesin, kanë qenë bëjagi edhe kunder, jo më rajt, jo ti me vazhdu, une thash nuk moj ma se duhet freskim, edhe i kombind, edhe ka orë të gatshme. Krejt ka pas, bile, une kom qenë edhe deputet, edhe si deputet më kanë taku do, privilegje edhe paret për partin, edhe aji ka shfrydzu mirë ato. Si po mendoj ka shfrydzu, ka shfrydzu, a i ka keshfrydu? Jo, për veti po mendoj në komoditet, zyren e mire, pagu qira 1.000 euro, krejta na shumë modest, jemi aji zerë, a i thash, nivelli i ljarte, duhet ashtë i kur jenë dikush me pa, edhe pak ma ndryshet. Edhe shumë shpejt, e shgjellëm, se thash, apo du mu kandidu, 4 vjetë, pa tjetër e mojmë kuvendin, tha, po, duhet me bo një kunder kandidat. Po se dikush nështë, dikush paracit, jo paracitu ti kunder kandidat, po thashtë me mu paracitu unë e të fitoj. A, po që shatë, kjo partijë është për themilimit ku jam unë dhe është fitoj, s'pë du, edhe plus të shune nuk mu i me u paracit sa për me mush do kriterë të rejshme, thash jo une, jo. E zgjedhëm, nuk ka kalu di muj, po më tirë muhe dy në kryetarë, tha, une po shkaj. Ku po shkaj? Në PDK-në. Pse? Kanë dho pore ma shumë? Ja. Pse? Po du me pos një përkrohje më të fuqishme për ministrin. A qaju ministri ka taku neve, socialdemokratve, se kemi qenë koalicion me Pacolin e një ministri për neve, edhe na u murën vesh mos me bosh zhur me marë, me thonë që ajo ministria e është e jone, me botë të lëvitha, tha mas që është njëri ushtarake, e ko ministrin e ushtris, ne të vazhdonë, edhe ashtu për Kosovën është mirë që ushtria botë, ven se kësë ushtria, erë koalicioni tjetër, e nuk u bo që me qenë i fuqishëm për qatë ministri, po e mërë LDK-ja, e që të ashti nuk e di, së më të kumo me. Po vetëm në ka shkaktu domin. Po dhe po të shëtë që i është gënjime. Adim pse. Ja nuk e di. Se une nuk kom pas probleme donacione, fare. Donacionet, shokt në dërtimtar, apo të vynë për zgjedhjet pak, ama zhërogarin, 100, 200 euro, ajo ka qenë për njeve botë. A kur ka orë aji, kur kom lypë dhe donacione, kur shokritore, a kemë qeku, a i ka. Edhe heqë, s'kom mujtë mo, edhe ka metë, masi që ka shku aji, ka metë edhe
jemi shumë, shumë keq me mjetë. A mos rastësisht, a ke bon do njëherë ndo një analizë, nësë ta kanë që me qëllim kështu me ta damtu imazhin e partisë? Po edhe me pas që, na ka pasu me mendu mirë. Qashtu që fojin nuk e qoj tjetër ka, po fojin që une, jo që jëmë lodhë, po komendu që është ma mirë me orë dikush prej asoj strukture. Këmendu një social-demokrata, po? Po, prej është në fuqi, kush është i fuqishëm të na? Jo të njëz të luftës, është hashim tha që është Ramush Haradinaj, i thashne të botë edhe kë Agenqeku bashkë me ta në të shtyën me zveti. Na në partin tonë tashti kemi një trojës të shqyqojnë dhe socialdemokracia, pse nuk përkrohet në Kosovë? Me siguri është një pjesë edhe fojt të na. Po me siguri është edhe përkrohja e nevojshme njerëzve. Na nuk kemi, ma shumë tashti votohet për interes. Na nuk kemi parti cilë mundet me garantu diqka, mundet me garantu vetëm ndryshime asisoj që me qenë shteti sociale. Po nësem së mundën e për momentin, a me garantu ju si parti, se s'kini asë një ministri, ashtë që shto? Ja, ja, ja. As vizas mundi me regullu kërkuni? Jo, jo, prandej ashtë problem. Problem është, po une apet jëmë shumë optimiste, se njës trit të cilët jënë shkollu jashtë, e din qka është socialdemokracia, sidomos edhe ti vete ke prijetu në Suedi, dhe do të orientohen ka kjo ideja për të mirën e vendit. Aso për neve e kemi një struktur paliveshme, jemi socialdemokrat, po nuk kemi fuqi për me bo një hap që garanton një ndryshim. Shumë falënderit, edhe të uroj edhe sukses ty edhe partisë tame. Falënderit shumë. Edhe jetë shumë gjatë. Falënderit shumë. Shumë falënderit. Ndëruar teleshikues, kjo ishte biseda me Kaqusha Jasharin, një bisedë cilën ju garantoj që e kishim planifiku këtu e 3-4 vjetë më parë, po tani ka qenë kismet me e zhvillu. Shumë falënderit për vëmendjen, do rishihemi përsëri, javën që vjen, të martën që vjen, të njëjtën studio dhe të njëjtën kohë, natën e mirë shqiptar, kudo që në ndiqni përmes valve të radio-televizionit Kosovës, natën e mirë sidomos ju të dashur bashkë atdhëtarë që të pakten pak mall të atdheu të hiqni përmes emisionit tonë. Natën e mirë.